Jetlir Zybera ka reaguar përmes një postimi në rrjetin social Facebook në lidhje me vrasjen e Liridona Ademajt nga Naim Murseli. Ai shkruan se pronari i restorantit ku Liridona Hungry Dark për herë të fundit, para se të vriten nga bashkëshorti, është serb. Zybera e ka ngritur alarmin se restoranti ka shërbyer si një vend takim mes zyrtarëve të Prishtinës me agjent të BIA serbe me qëllimin për fabrikimin e dëshmive kundër UÇK-s. Restoranti Etno Kuca ose qyshniet në qytet Tebata në Gracanic me pronar një serb. Nuk pas ka qenë vetëm darka e fundit e një të mostrumi që dyshohet se planifikoi vrasjen e gruas së vet gjysmore pas darkës. Qen ka vend takimi lloj-lloj njerëzve të Prishtinës me agjent të BIA serbe me qëllim fabrikimin e dëshmive kundër UÇK-s. Ky është alarm i madh për institucionet e sigurisë. Për vrasjen e rënd kanë rënë në pranga Naim Murseli dhe Granit Plava, i cili akuzohet se ka qelluar Liridonën kundrejt 30.000 eurove të parguara nga Murseli. Gjithashtu në pranga kanë rënë Kushtrim Kokalla dhe Tom Doda, të cilët akuzohen si të përfshirë në ngjarje.